Mbrëma të ndëruar teleshikues dhe mirë se erdhët në emisionin e shëndetit. Është ky takimi ynë i 19 dhe sonte do të jemi së bashku për rreth 60 minuta për të diskutuar mbi tematikën që e kemi përzgjedhur për këtë mbrëmje. Dua t'i kujtoj të gjithë shikuesve, natyrisht ata edhe e dinë sepse na ndjekin gjithmonë që në javën e kaluar ne kemi folur në mbi pediatrin, kemi patur mjekën pediatrë ku kemi diskutuar disa prej problematikave dhe shqetësimeve më të zakonshme që kanë fëmijët dhe sidomos në këtë periudhë. Ndërkohë që në këtë mbrëmje ne në fakt do të diskutojmë mbi një çështje paksa më specifike, nëse mund ta themi kështu, fusha e mjekësisë e cila do të jetë duke u përmendur për gjatë gjithë mbrëmjes së sotme është relativisht e rrejtë, paktën kështu është konsideruar dhe ka ardhur dhe ka lindur si nevojë e psikologjisë, psikiatrisë, por gjithashtu edhe pediatrisë së zhvilluar. Këtu me mua në studio do të jetë mjeku logoped Arben Hoxha, i cili jep kontributin e tij pranë qendrës së zhvillimit, gjithashtu edhe pranë Maltezer. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit edhe për ftesën, gjithashtu edhe për emisionin. Ju falenderoj edhe ju që jeni sot këtu. Në fakt për emisionin e shëndetit shpeshherë shikuesit, por edhe të afërmit tanë na pyesin se kush do të jetë i ftuari i radhës. Dhe në momentin kur unë them që është mjeku logoped apo logopedi, zakonisht ka reagime të mira dhe të tjera që janë disit habitur, po themi. Tham që është një disiplinë relativisht e re, po themi mjekësisë. Ju mund të na thoni pak se çfarë është logopedia dhe cili është roli i logopedit? Atëherë logopedia është një disiplinë faktikisht relativisht e re, e cila merret me trajtimin e çrregullimeve të folur dhe gjuhës në tërësi, pra ose në çështë përdorim termin komunikim. Pa. Pra kjo është objekti i kryesor i logopedit, është pjesë mjekësisë. Pa. Dhe në këtë rast konkretisht është pjesë shkencave mjekësore teknike. Në Shqipëri, Elzana Filla kësaj disipline është dikon të këllet ose 12 vjetë më përpara. U zhvillua përkra normalisht edhe pjesës tjetër, Europës ose edhe vendeve të tjera të cilat e kanë shumë më përpara të zhvilluar këtë si disiplinë. Dhe këtu u shikuar arsyeshme që edhe kjo pjesë tani të mulohej nga specialisti i përkatës i kësaj fushe dhe jo më nga pediatri ose psikologus edhe profesionet e tjera që kishin lidhje me... Do më thënë më përpara është shtruar si profesion nga një infermier apo nga një psikolog? Po, kështu i ka fillimet e vetë historikisht si profesion. Nuk është se janë trajtuar tani problemet e logopedis, ato kanë fillime mjaftë e hershme, por me kalimin e kohës atëherë lindi si profesion dhe si nevoj për trajtimin specifikisht çrregullimeve të folurit edhe gjuhës. Po në fakt edhe tematika e përzgjedhur është logopedia dhe problemet e komunikimit me fëmijët. Ne do të flasim sot në lidhje me shkaqet, pse fëmijët në fakt kanë probleme me të folurin, vonesat e të folurit, apo mënyra se si komunikojnë fëmijët cilët të vuajnë, për janë autik, apo me sindromën Down, apo edhe me çrregullimet e tjera, të cilat ne do t'i përmendim hap pas hapi. Cili është roli i logopedit dhe ku mund të gjejmë ne një logoped? Ku duhet jeti pranishëm, po themi? Atëherë, qëse po flasim me për qytetin tonë, nuk është se kemi një mori profesionistësh të kësaj fushë, tani janë diplomuar dhe kolegët e tjera faktikisht, ne kemi shumë vite në këtë profesion, por tani me hapin e fakultetit në Tiranë, ka dhe vajzat e tjera shumë të mira të cilat e ushtojnë këtë profesion në qytetin e Shkodrës. Mes aktualisht, ky profesion me organik gjendet tek qendra zhvillimit dhe gjithashtu dhe Maltezeri ka një qendër funksionale ku ofrohet shërbimi i logopedit, pra po flasim për këto dy institucione të cilat shërbimi ofrohet pa asnjë pagesë. Ndërsa privatisht besoj se ka edhe qendrat e tjera që ushtrohet ky profesion. Atëherë le të flasim fillimisht për dëmtimet gjuhësore. A mund të tregoni se cila është origjina e këtyre dëmtimeve gjuhësore tek fëmijët? Po. Atëherë për vetë faktin që dëmtimet gjuhësore kanë shumë faktorë dhe kanë një shtrirje mjaft të gjerë. On zakonisht ose do të thonë edhe literatura sa të përkufizon dëmtime gjuhësore në tre faktor. Ka edhe të tjerë, por tre faktor besoj janë kryesorët. Janë faktorët organik, janë faktorët neurologjik,
janë faktorët genetik, pastaj mund kemi edhe faktorët e tjerë më pak ndoshta të rëndësishëm, si mund të jenë faktorët psikologjik ose edhe social. Këto janë faktorët kryesorë të çrregullimeve gjuhësore. Nëse do ndalemi tek faktorët organik atje, këto kemi të bëjmë me dëmtimet e lindura, dëmtimet e cilat prekon mekanizmat anatomik pra të formimit të të folurit, pra si që mund përmendim qelës të qarë, mund përmendim gojën e lepurit, ose problemet e tjera që kanë të lidhura me këto mekanizma. Nësa problemet me dëmtimet neurologjike ka një shtrirje shumë të gjerë, sepse ato fillojnë ndoshta nga vonesat në zhvillim, vazhdojnë me problemet e tjera neurologjike që mund të jenë sindromat e ndryshme, mund kemi, më thonë, dëntimet e tjera të cilat janë si pasuje një insulti cerebral ndosha ose smundjeve të tjera Parkinsonit ose dementis në këtë moshat e thyra. Pra, kjo pjesën aktualisht edhe pjesën më të madhe të paktën të rasteve që cilat ne trajtojmë për çdo ditë. Nësa pjesa tjetër, faktori tjetër është faktori gjenetik i cili kryesisht ndoshta mund lidhet me dëmtime pak më të lehta gjuhësore, si mund të jetë ndoshta bëlbëzimi ose vonesat e ndryshme gjuhësore. Në këto raste që janë gjenetika, janë edhe këto mund të përfshihen bashkë me të lindurat apo janë që shfaqen me kalimin e viteve? Jo, zakonisht këto gjenetiket fillojnë që në fillimin e formimit të gjuhës, okay, mund të kemi ndoshta një shfaqje në moshë pak më të vonshme, por gjithsesi ato janë prezente, domethënë, në tek fëmia në këtë rast. Nësa karakter tjetër që mund të dëmtojë, domethënë, të folurin, është edhe pjesa psikologjike, domethënë, ku mund të fusim pjesën e autizmit, ose tipore të ndryshme të cilat mund të marrin karakter, siç është edhe vetë rasti i çrregullimit të bëlbëzimit, i cili edhe kë në vetvete ka karakter psikologjik. Edhe pjesa tjetër që më të thonë janë ato faktorë social, të cilat shpesh ndikojnë edhe në formimin e gjuhës, sepse siç dihet, një ambient social i frekuentuar nga fëmia ndikon shumë pozitivisht në zhvillimin e gjuhës. Ju na përmendët në fakt në fillim 3 faktor, pastaj u bën 5 faktor. Nëse do të bënim një krahasim mes të gjithë këtyre, cilët janë faktorët, po themi, më favorizues për të patur një përmirësim, ndoshta edhe në një shërim, po themi, komplet të mënyrës të folurit dhe të komunikimit në varësi të problemit? Atyre gjithmonë flasim në varësi të problemit. Atyre, ndoshta kjo pjesa gjenetike kryesisht mund të jenë lidhur me vonesa gjysore, domethënë, jo me faktorët e tjerë neurologjik që në përfshin, edhe pjesa e faktorëve psikologjik nëse menaxhohen mirë dhe punohet në grup, domethënë me fëmijët që shfaqin probleme në gjuhë të folur si pasojë çrregullime psikologjike. Besoj se në një farë mënyrë janë të riparueshme. Më të riparueshme. Pjesa më e madhe e shikuesve që po na ndjekin duhet jenë prindër dhe pikërisht prindrit kanë problemin edhe shqetësimin kryesor për fëmijët e tyre. Cilat janë ato shenja normale, që mund t'i konsiderojmë normale, dhe ato që janë jo normale për fëmijët? Pra kur duhet të nisë të shqetësohet prindi? Po themi edhe në rastin kur fëmija mëson të flasë, sa duhet të zgjasë vonesa dhe kur duhet të flasë një fëmi? Po, pa tjetër. Atëherë, po flasëm sidomos për ato prindë të cilët bëhen prind për herë të parë. Do të kemi parasysh që gjithmonë ka një standard ose një normë zhvillimi për secilin, për të gjithë fëmijët. Pra, atëherë ne duhet të fillojmë të shqetësohemi në radhë të parë nëse fëmija komunikon, jo flet. Do të thonë, nëse fëmija, po flasim, marrim një fillim paktën 6 muajsh. Atëherë kur fëmija ka filluar në një farë mënyrë të maturojë edhe mekanizmat e tij, pra jo të flasë dhe jo të ndërgjeshën pra atë që flet, po thjesht manipulon me mekanizmat anatomik pra të vet, pra manipulon me nofthën, me gjuhën e tjera, pa një vetvete në një farë mënyrë. Atëherë mund të themi në këtë moshë fëmija fillon edhe, domethënë, fillon edhe jep diçka nga pjesa e folurit. Në këtë rast fillojnë ato pjesa e bëlbëzimeve që quajmë ato, domethënë ku fëmia fillon artikulon një zanore, një bashtingëllore, fillon rroket e para, pastaj më vonë fillon të kombinon rroket e para dhe dy kur dalim tek mosha një vjet që fëmia 12 muajsh, dhe fëmia fillon tani në këtë moshë thot paktën 4 ose 5 fjalë që janë me kuptim, domethënë që janë brenda kontekstit.
Po të ta konsiderojmë diçka normale. Diçka normale, po gjithmonë. Dhe nuk duhet të shqetësohemi. Jo, kjo është diçka normale. Po atje çka mund të thojmë jo normale, pra mungesa e këtij komunikimi, pra ku fëmia nuk shfaq asnjë lloj emotiviteti ndaj prindit, nuk shfaq emocione, fëmia është i mbyllur, nuk manipulon me këto mekanizma, do të thonë nuk kërkon ose nuk bën diferencimin midis të qarës dhe të qeshurës, pra në momentin që ai kërkon ose do të thonë kërkon të njoft, më thonë, ose të njoft prindrit e ti në përmjet emocioneve, të mëjep emocioneve që shpre. Pra, në këtë rast atyre duhet të shqetsohme pak më gjatë dhe shumë heret për të folër, sepse në vazhdim do të shrifet e cërgia, por më gjatë to, kjo është, më thonë, e sinjali parë që shiko, ndoshta diçka nuk po funksionon mirë, por përsëri kemi kohë, do të thonë që të presim sepse është ajo siç thamë më parë, mund të kemi thjesht edhe ndoshta një vonesë të thjeshtë e cila me kalimin e kohës edhe mund të rikuperohet shpejt, do të thonë. Por në çonse për shembull fëmia vazhdon po të njëjtën mbajnë po të njëjtën rritëm, do të thonë, pa në këtë aspektin e mungesës së këtyre elementeve që thamë më parë, e folura mungon pak të ndirë në moshën dy vjeqare, atëherë ne duhet të fillojmë dhe qëtësohemi me të vërtet dhe detërojmë të ke specialisti për pak të në thjesht për të marrë një konsult dhe për të vendosur pas taj nëse është nevojshme ose jo ndërhyrja terapeutike. Duke qenë se edhe logopedet janë të pak, ashtu si që e përmendet në fillim të këti transmitimi, këshillat që ju do t'jep një sot në studio në shëndetit, besoj që do t'jenë të vlefshme, ndoshta do t'na tregoni edhe vetë se si vetë prindrit mund të zhvillojnë terapi të ndryshme, lojra të ndryshme me fëmijët që të nxisin ato, edhe për të folur, por edhe për t'u përmirësuar. Ndërkohë do të jetë ju pyesja mbi çrregullimet më të zakonshme të fëmijëve, ato me cilat edhe ju vetë ndoshta përballeni. Po, atëherë në fakt është një edukat jo shumë e mirë në fakt në qytet, duam ta parandojmë ose duam sepse gjithmonë prindit drejtohen pranë specialistit vetëm atëherë kur mungon kryesisht e folura. Domethënë, në rastet që kemi dëmtime me të lehta gjysore, mjafton që fëmijët kanë ndoshta 5-6 fjalë, edhe në moshën 2 vjeçare ose 3 vjeçare ato presim se shiko thjesht ne kemi një vonesë me të do flasim si shko fol babai, gjysha etj. Ose do të thotë edhe pjesa që e kanë të vështirë që ta pranojnë. Ose është edhe vështirë, është edhe vështirë pjesa që e pranimit, më thonë që diçka nuk po funksionon, më thonë në zhvillimin normal të fëmijës, atëherë këto raste faktikisht vështirësojnë akoma më tepër punën edhe rezultatet e prishme tek fëmijët. Pra, gjithmonë është jo pjesa që një ndërhyrje e hershme është një sukses i garantuar. Nërsa vonesat atyre sjellin problemet e tjera që është pak vështirë, ndoshta të menaxhohen në situatat e mëvonshme. Çfarë mund të përmendim si çrregullimet më të zakonshme, ndoshta më vonë do t'i zgjerojmë edhe më tepër. Atyre si çrregullimet të zakonshme, të flasim aty ku filluam, atyre që çrregullimet më zakonshme në fakt që ne kemi një nga kështja zakonshme janë fëmijët sot të aktualisht me spektrë, më thonë spektrë të autizmit. Dhe këto i zënë pjesën më të madhe të shërbimeve të cilat drejtohen të specialistit. Në qovë se do të testonin edhe pjesën e kopshteve ose pjesën në shalë shkollave filore, atë të kishim për problemet që jam shumë i bindur probleme akoma më të mëdha në problemet gjysore tek fëmijët, por ajo që diskutuam pak më parë, pjesa e neglizhencës shpeshherë dhe mos panimit, sjell agravimin e situatës në të rast, më thonë, tek fëmijët. Por, me gjitha të vjetër e nësha këto dy vitit e fundit një levizje pak, ose në vëllan një kërkes e prindve edhe për qërgullime që janë pak sa me të leta, si mund t'jenë, pra qërgullime të tjesh fonetike ose fonologike. E kuptojmë. Por, në tërsi, thash, problemet neurologike zënë vendin kërësorë, në më thonë, dëmtimet neurologike. Ju përmendet pak më parë që autizmi është një spektrum i çrregullimeve edhe më të shpeshta edhe më të zakonshme që edhe ju vetë përballeni. Ne kemi përgatitur në fakt një insert i cili kam përshtypjen që do t'i ndihmojë të gjithë shikuesit që po na ndjekin në këto momente ku mund të shihni se cilat janë shenjat e para që prindrit duhet t'i vënë re për fëmijët e tyre e gjithashtu cilat janë problemet kryesore që shfaqin fëmijët autik. E ndjekim insertin dhe rikthehemi më njëherë në studio. Thank you.
Autizmi është një spektrum i çrregullimeve me simptoma të ndryshme. Ai shfaqet në infancë dhe fëmijëritë e hershme, duke shkaktuar vonesa në zona bazike të zhvillimit, si të mësuarit të ecë, të luajë apo ndërveprojë me të tjerët. Por si mundi dalojnë prindrit shenjat e para? Si prind, ti je në pozicionin më të mirë për të dalluar shenjat e hershme të autizmit. Ti je një më mirë se kushdo fëmijën tënd dhe je në vëzhgim të sjelljeve, të cilat një pediatër nuk mundi dalloj në një vizitë prej 15 minutash. Pediatri i fëmijës mund të jetë një partner me vlerë, por kurrë mos nënvlerëso rëndësinë e vëzhgimeve dhe eksperiencës tënde me fëmijën. Qëlsi është të edukosh veten në gjërat që janë normale dhe jo për moshat e caktuara. Por cilat janë shenjat e problemeve të komunikimit verbal? Fëmijët me çrregullime autizëm kanë vështirësi në komunikimin verbal. Shpeshherë fillojnë të flasin me vonesë. Shenjat e problemeve të komunikimit verbal janë këto. Së pari, përdor një volum jo normal të zërit, me ritëm të çuditshëm, pa qëllime komunikimi. I përgjigjet pyetjeve duke i ripërsëritur më shumë se sa përgjigjur. Përdor fjalët gabim, gabime gramatikore, fjalë të gabuara ose i referohet vetes në veten e tretë. Nuk kupton nevojat apo dëshirat, nuk kupton udhëzimet, pyetjet apo deklaratat të thjeshta. I merr fjalët pa kuptuar humorin, ironin apo sarkazmën. Kujtojmë shikuesve tanë që ata munden të na ndjekin në këto momente live edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook të Star Plus, ku mund të na dërgojnë edhe pyetje apo sugjerime apo çfarëdo që mund të kenë komente rreth kësaj puntate, ku sot ne po flasim mbi logopedinë dhe problemet e komunikimit tek fëmijët. Inserti që ne sapo ndoqëm ishte në lidhje me problemet kryesore që kanë në komunikimin verbal fëmijët me autizëm. Logopedi i ftuar në studio, Arben Hoxha, do të na tregojë diçka më tepër në lidhje me çrregullimet që kanë në të folur fëmijët autik. Atëherë, siç e përmenda më përpara, rastet me çrregullimet e spektrit të autizmit janë rritur shumë dhe problemet që cilët paktën prind adresohen direkt te logopedi është mungesa e të folurit. Atëherë normalisht ne duhet të kemi parasysh sepse duke qenë spektër dhe fëmijët ndryshojnë shumë nga njëri tjetri dhe gjuha në këtë raste në fakt është e dëmtuar në varësielet të fëmijës, është dëmtuar në nivellet të ndryshme. Atëherë, ka fëmijë të cilët mungon krejtësisht e folura, ka të tjerë të cilët zhvillojnë të folurin, por gjithmonë edhe folura në këto raste e këtë katë fëmijë që e kanë të folur një farë mënyre, nuk arrin kur pak të nivellin pragmatik të zhvillimit të gjuhës. Atëherë, cilat janë tipara dalluese, domethënë në këtë rast, shpesh mungon në radhë të parë fillimet e tij mungon gjuha jo verbale, domethënë edhe tek fëmijët, pra mungon të kuptuarit e shenjave. Më vonë vjetër mungesa fjalëve, mungesa normalisht empatisë, domethënë e përsjelljes emocione. Tipar dalus tipik për fëmijët në spektrë është përdurimi e kolalis. Dhe më thonë, kemi dy tipe kolalia e cila ndodhë dhe për drejtë dhe kolalia në distancë që janë dy tipare të zakonshme. A më të në shpikoni si term, do shta për ata që nuk e kuptojnë se qëfar është? Atyre, kolalia është term që përdoret në, si që regullim pra, gjusorë, është përsëritja e fjalëve ose tok fjalësh ose edhe një fjalie në tërësi në mënyra të ndryshme edhe në pozicione të ndryshme edhe në vende të ndryshme. Pra mund të jenë më një hershme në momentin që t'i ofron fëmijës një përgjigje ose i bën një pyetje, atëherë do marrësh punë fëmia apo atë që cilën ti ke thënë ose mund të ndodhë rasti tjetër kur fëmia interpreton ose thotë jashtë kontekstit përsërit atë që ka dëgjuar pak më përpara dhe thjesht e ka memorizuar dhe përdor jashtë kontekstit të fjalit. Kjo është ajo që quhet ekolalia në këtë rast dhe është tipike për fëmijët me çrregullimet e spektrit. Pra në këtë rast kemi stimulin e fuqishëm vizual, por kemi mungesë
të stimujve verbal, ose në qëse më ta quaj diskriminimi auditive shumë i ullit të këfëmijet me spektër. Atëherë, duke pas parasysh këto dy veçori, dhe puna e terapistit në të rast konsistan në shfrytëzimin e elementit të para i cili është vizual. Pra këto fëmijë nuk është se nuk mësojnë, nuk është se nuk arrin të komunikojnë, por kërkojnë nësha pak teknika më të veçante në komunikim, të cilat mund të më thonë një terapist i përdorë, kryesisht komunikimin më anë të fotove, dhe teknikat e tjera të cilat sot janë zhvilluar shumë, sepse dhe teknologjia ka avancuar. Ju, po, sa po e thatë që ato duke kanë të zhvilluar, po thebi komunikimi një verbal, kështu që fillimisht një logoped duhet të nisë të ushtroj për të komunikuar në njërë jo verbale dhe më pas për të kaluar të këfjala? Pa tjetër, pa tjetër. Pra, flasim, sepse e folur është një... është komplekse, shumë komplekse. Pra ndaj edhe gjithmonë bëhet vërsimi i parë fillestari, cili normalisht përcakton edhe nivelin e zhvillimit të gjuhës tek çdo fëmi. Dhe në këtë rast, kur kemi marrë një informacion të sakt, sepse ku është, ku ndodhet niveli e gjuhës të fëmijët, atëherë normalisht planifikohet dhe hartohet një plan me objektiva të paracaktuara, i cili zbatohet më pas nga terapisti, logopedi. Pra gjithmonë është në varësi të nivelit normalisht të zhvillimit të krasë dhe gjuhës, sepse në qoftë se nuk kemi një nivel minimal konjunktiv, atëherë nuk mund të flasim edhe për një zhvillim të gjuhës, jo vetëm verbale, po dhe jo verbale. Në rastet, ju tha që ka rastet edhe kur nuk ka folur ai fëmijë asnjëherë, apo jo? Në këtë rast, është e vlefshme puna juaj, po themi, dhe sa e vështirë është? Pa tjetër, është punë shumë e vështirë, në fakt, të marrësh me fëmijë që janë në spektër, është punë e vështirë, në fakt, por edhe një punë që t'jep kënaqësi, sepse ndosha pas disa kohësh, kur dëgjon tingujt e parë, fjalët e parë, do të thonë, ka një kënaqësi të jashtëzakonshme, të cilën t'i ndanë në këtë rast në familjar dhe bësh pa tjetër pjesë e tyre. Por gjithmonë dhe të pas parasysh një nivel i mirë konjunktiv ka premisa shumë të mira për zhvillimin edhe një gjuhë verbale të fëmijët në spektër. Prandaj edhe gjithmonë vlerësimet normalisht bazohen tek niveli konjunktiv i fëmijëve në radhë të parë, pastaj edhe nxjerrin objektivat e cilat të thuash pak më parë në funksion të zhvillimit të komunikimit të ti gestual ose jo verbal nëpërmjet fotove, pra, kjo njëra pjesë dhe pastaj të synohet për një zhvillim edhe të gjuhës së folur. Po gjithmonë të pas parasysh shkollave të cilat do kalojmë. Duke qenë se ju jeni më në kontakt dhe keni më shumë punë me këta fëmijë, ndoshta kjo është një pyetje që mund të kaloj këto temë që ne po flasim, por a ka raste kur ato janë të talentuar në një fushë të caktuar dhe kjo a mund t'i ndihmojë ndoshta ato për një zhvillim më të mirë ose më të shpejtë në fushë? Po flasim në raste 1 me 1000, ndoshta domethënë. Nuk po flasim për raste të cilat ne kemi për ditë, domethënë janë raste që okay, mund të kenë disa veçori specifike në interesat e tyre të veçanta, pra aty në interesat veçante mund të arrinë shumë më të mirë e tyre dhe aty është edhe piknisja, ndoshta edhe e gjithë terapisë që ne zhvillojmë me fëmijët. Por janë shumë të rrallë, domethënë ai pjesa që shikoj janë të talentuar ose janë diçka tjetër, domethënë shpesh e krahasojnë jo me Bill Gates, diçka tjetër, por të flasim realitetin, domethënë është diçka tjetër. Një terapi që bën logopedi me një fëmijë sa mund të zgjas? Dhe çfarë përfshin ajo? Po marrim në këtë rast që po flasim për fëmijët të... Po, atyre terapia logopedike zgjat 40-45 minuta normalisht dhe fokusohet ashtu edhe herë në të dhënat që ke marr nga vlerësimi, të cilat projektohen pastaj në objektiva dhe më pas zbatohen sipas programit të cilin ti ke hartuar më përpara. Sa shpesh duhet të, do të thënë sa herë duhet të zgjaten të përsëriten këto terapi dhe kur është një moment që ju i stoponi apo këto nuk stoponin asnjëherë për këtë fëmijë? Gjithmonë varet nga rasti i parapunës. Atëherë pjesa tjetër zakonisht terapia logopedike zhvillohet 2 deri në 3 herë në javë. Gjithmonë shoqërohet edhe me terapi psikologjike, pra në këtë rast terapi sjellje ose terapi zhvillimit. Dhe në këtë rast, momentin që bashkëpunojnë
të këto tri fusha, atëherë rezultati është shumë i kënaqshëm, domthonë kemi rezultatet e mira. Le të kalojmë tek rasti i fëmijëve me sindromin Down. A mund na tregoni cilat janë disa karakteristika të folurit tek ta fëmijë dhe problematikat kryesore? Atëherë, sindroma Down, siç dihet, është ose ndryshe si quhet trisomia 21, atëherë është një çrregullim i cili karakterizohet nga një hipotomi e theksuar muskulare, nga një vonesë në zhvillim. Duke pasur parasysh pak në këto dy faktorë kryesorë, atëherë edhe në zhvillimin e gjuhës, patjetër që deplikohen. Në këtë rast edhe në mekanizmat anatomik, pra ku procesohet edhe gjuha dhe të folurit, fokusohet edhe puna jonë, patjetër edhe tek pjesa tjetër, pjesa e zhvillimit. Pra këto dyja punohen zakonisht paralelisht. Manipulohet me, në këtë rast me dërrijet orale, më thonë, motoris orale faciale, pasta edhe me pjesën tjetër të zhvillimit si pas një hierarkie të zhvillimit të gjuhës, më thonë, në fillon nga tingoj, rroget, fjallë, të tjera, pa gjithmonë të pas pasu që një petë rëndësi të kuptumërit më përpara, pasta i pra gjuhës receptive, pasta i gjuhës ekspresive. I flasin të gjitha fjalët apo jo këta fëmijë apo ka vështirësi? Në përgjithësi fëmijët me sindrom Down kanë një zhvillim të mirë, të vonuar, por kanë një zhvillim të mirë gjësor, që me kalimin e kohës ja dalin të komunikojnë, bile kooperative që edhe mund të këndojnë ose mund të zhvillojnë aktivitet të tjera, të cilat pra janë kanë për bazë edhe komunikimin. Në numërin ton të telefonit të cili është poshtë ekranit, ju mund të dërgoni mesazhet tuaja që keni për t'i bërë pyetje mjekut logoped që ne kemi të ftuar. Në fakt, një mesazh sapo na kam bërritur dhe dua ta ndaj me ju. Përshëndetje, kam nipin rreth 23 muajsh, jemi të shqetësuar pasi ai nuk flet kur ne e pyesim ose mundohemi ta bëjmë t'ju përgjigjet pyetjeve tona. Flet tek tu, ndonjë fjalë sipas dëshirës, dëgjon shumë muzikë dhe mundohet të interpretoj kur shen do një klip në televizion, është i komunikueshëm me fëmijët dhe i pëlqen të luaj. Faleminderit. Ju falenderojmë dhe ju. Atëherë, në fakt, me këto indicje, është pak e vështirë, nësha të përcaktosh edhe diçka krejtësisht të saktë, sepse thashë e për përcaktuar origjinën e të shëgullimeve të komunikimit dhe të analizosh edhe faktorët e tjerë. Pra rradhë janë ato raste të cilat ne përballemi thjesht nësha me probleme artikulative, pra fonetike ose fonologjike. Pra në qovë se qërgumet e të folu e shëshurhen edhe me problemet e tjera, pra si që mundet jenë sjallë ose problemet e tjera, ku djenë jo social, fëmija ose elemente tjera të thash të cilat mund të përkasin një çrregullimi të tjetër. Atëherë edhe folura është pak problematike në këtë rast. Kështu që normalisht duhet të shohim ose duhet të analizojmë edhe të dhënat e tjera të fëmisë, jo vetëm thjesht mungesën e fjalëve, duhet të analizojmë. Në këtë rast duket që nuk ka shqetësime, nuk ka të tjera shqetësime. Thotë që është interesuar, sheh televizion ose imiton, mundohet të imitojë ato çfarë sheh pamjet. Nëse është thjesht vetëm në këtë aspekt, atëherë të shpresojmë që kemi vetëm thjesht një vonesë gjysore dhe asgjë tjetër. Mirë, kalojmë tek një tjetër mesazh. Përshëndetje, doja të pyesja doktorin se si e shpjegon që djali im kur ka qenë 7 deri në 10 vjeç i merr gojë dhe më pas, duke u munduar shumë me të, i është larguar plotësisht. Flasim për një moshë tashmë ndoshta më të rritur, deri tani jemi fokusuar tek moshat e vogla, 7 deri në 10 vjeç. Pastaj është larguar. Atëherë, më sa duket fëmia ka pas një mbajtje gojë ose bëlbizim që mund ta quajmë. Janë raste të cilat edhe mund t'ja dalet, domethënë. Mund t'ja dalet në këtë rast, sepse thashë edhe bëlbizimi në fakt ka një karakter të theksuar psikologjik dhe në momentin që fëmia gjen energji edhe mbështetje, atëherë ai besoj se mund t'ja dalin. Mirë, jemi tek belbëzimi, në fakt ishte edhe një prej pikave që unë kisha të shënuara për ta diskutuar. Çfarë është belbëzimi, nëse mund ta themi edhe një herë, dhe kur dhe pse ndodh ai? Atëherë, shpesh në jetën tonë të përditshme, mas hasim njerëz të cilët frenojnë pak hupin në kontrollin e frymëmarrjes, përsërisin rrokje, zgjatin pauzat në mënyrë të pakuptim. Atëherë, në këtë raste, janë disa nga tiparet e belbëzimit, ose mbajtjes së gojës, nëse shpeçujmë fillimet e saj disfluencë,
Atëherë, siç thash më përpara, në përgjithësi shkaqet janë akoma të panjohura, po flasim për shkaqe gjenetike, shkaqe midis një diferencë në hemisfera, por përsëri akoma nuk kemi diçka të provuar shkencërisht, megjithatë zakonisht në çfarë që klinike flitet për një çrregullim i cili ka karakter psikolingvistik, psikologjik edhe psikosocial. Pra, të tre rastet në një farë mënyrë të drejtojnë drejt një hamendësimi që ky çrregullim është psikologjik në tërësinë e tij. Kur ndodh zakonisht në çfarë grup moshash prek më tepër? Atyre mund të themi që mosha 3 vjeç është mosha në cilën në përgjithësi fëmijët pra të cilët kanë prirje për të instaluar mbajtjen e gojës, është mosha tipike, por kjo nuk është, do të thonë, një karakteristikë veçantë tipike për fëmijët e cilët mund të vazhdojnë me këtë çrregullim. Pasi në këtë moshë pjesa më e madhe e fëmijëve e kanë këtë pjesë, do të thonë, janë të hapur ndaj këtij çrregullimi, por me kalimin e moshë 3 vjeç e gjysmë të 4 është duket, domethënë pak në 3 vjeç e gjysmë është duket si dukuri. Atëherë në çonse kjo dukuri vazhdon pas moshës 4 vjeç, atëherë duhet të shikohet, domethënë duhet vlerësuar nga specialisti dhe duhet bëhet një konsult me të më përpara. Gjithashtu një moshë tjetër tipike kur bëlbëzimi shfaqet është mosha 6 vjeçare, pra mosha ku fëmija përgatitet për fillimin e shkollës. Kjo edhe mosha tjetër që si pas edhe fëmijëve të cilat janë drejtuar drejt nesh, thjesht ka pas një çori pozitive deri në moshën 5 vjeç e gjys. 6 tani ka filluar edhe të ketë një mbajtje goje, e cila shqetëson normalisht edhe prindin, pa tjetër edhe për specialistin bëhet një sfidë, sepse është një ndërhyrje në momentin e duhur do të sjellë ato rezultatet e mira që thamë pa përpara. Ndërsa një vonesë në ndërhyrje do të na sjellë edhe pasorët e tjera të një karakterit që ne quajmë karakterit motorik, kur shoqërohet edhe me do të thonë me tike motorike që quajmë na, pa shtrëngimit të duarve, djersitje, lëvizit pavullneshme të syve, të qafës, shpesh edhe të këmbëve, dridhe, pra kjo është pjesa, po thëmë në klinikisht pak më rëndë. Të shumë që ka avancuar. Ka avancuar, atyre gjithmonë klinisisi duke kënë parasysh këtë që nuk duhet të shkojmë, nuk duhet të lejojmë, dhe më thonë rastin që të agravuat dhere në këtë situatë, sepse atyre edhe ndërruja vështirësuat shumë. Po flasim në rastin kur jemi në një nivel kur është fillimi i problemeve që kanë, që shfaqin me belbzimin, mosha 3 vjeç gjysmë, 4 vjeç në kushtet e shtëpisë, nëse ju do të i drejtoheshit prindrëve në këto momente, si mund të punojnë ata me fëmijët e tyre? Ndoshta 2-3 ushtrime të thjeshta që mund t'i bëjnë me fëmijët? Atëherë ti para përgatitjes. Nuk e di, ndoshta ne edhe si traditë kemi që shiko, mos e thuaj kështu, mos e bëj kështu. Jo, domethënë duhet të shmangon këto, duhet të shmangon, pra nuk duhet t'i japim dukje fëmijës problemin e cilin ai ka. Le ta lëmë fëmijën të flasë normalisht ashtu orthjallshëm, ashtu si flet ai, të mos i drejtohemi me pyetje të gjata që kërkojnë shpjegime shumë të gjata nga fëmia. Natyrisht i kërkojmë edhe fëmijës që shiko të flasin shkurt, fjalia e tij të mos jetë më gjatë se 3-4 fjalë, ndoshta ushtrimet e tjera të cilat janë ndoshta specifike më tepër në rolin e profesionistit. Por besoj se kjo është këshilla kryesore të cilën e përgjithësi japim prindërve që shikojnë le fëmijën të flasë ashtu si ai did, më thonë mos e bën në dukje sepse sa më shumë që të bëjmë në dukje aq më tepër e vështirësojmë këtë situatë. Sepse u thatë që shkaqet ishin kryesisht psikologjike, kështu që nëse fëmija do të humbas vetbesimin, ai po, dhe me kalimin e kohës ndoshta fëmija fillon edhe bëhet e vetdijshëm, edhe me këtë rast instalohet akoma më tepër si çrregullim dhe vështirësohet më tepër puna në këtë rast. Mirë, por para se ne të kalojmë tek një hapësir publicitare, dua të lexoj një tjetër mesazh që sapo na ka mbërritur në numrin tonë të telefonit. Në mbrëmën Star Plus, doja të pyesja doktorin që nëse fëmija ka pengesa në të folur, a ka lidhje kjo me mos kontrollin e urinimit, sepse kjo po i ndodh së fundmi fëmijës 7 vjeçar. Faleminderit. Jo, kjo nuk ka të bëjë.
Kjo nuk ka lidhje me çrregullimet e të folurit. Nuk ka lidhje kjo. Nuk ka lidhje. Në rregull. Shpresojmë që të keni marrë përgjigjet që ju i keni kërkuar dhe keni dashur të jeni të merrni një informacion sa do të vogël. Në këtë moment unë doja që t'i kujtoja të gjithë shikuesve që nëse e kanë nisur me vonesa shohin këtë puntat, munden që gjithashtu i transmitimin e saj të shohin ditën e nesërme të Enter në orën 13 në ekranin e Star Plus. Ndërkohë që duhet të bëj një falënderim special për sponsorët e emisionit të Shëndetit në Star Plus, duke nisur që nga qendra e diagnostikimit Ital Medica, të cilën ju mund ta gjeni tek Dollari, poshtë pallatit Fushaj dhe atje natyrisht që mund të bëni të gjitha diagnostikimet e nevojshme për shëndetin tuaj, të kapni në kohë sëmundjet dhe për ta patur më të lehtë për të shëruar ato. Së fundmi dua të falenderoj edhe Farmaci Vita, e cila ndodhet pranë fakultetit dhe aty mund të gjeni natyrisht medikamentet më të mira të një cilësie të lartë. Do të ndjekim vetëm pak publicitet dhe rikthehemi më një herë më pas për të folur në studio në lidhje me problemet e humbjes së dëgjimit, llojet, format dhe shkaqet dhe më vonë do të flasim edhe për dislalinë e të tjera çrregullime. Publicitet. Farmaci Vita me produkte të certifikuara italiane, gjermane dhe franceze nga firmat më prestigjioze farmaceutike, hapësirë mjaft të rëndësishme zënë dhe produkte dhe dermoestetikës si Filerina, Vito, Aestetico, Vichy, Korf, Helen Vita, Rilastil e të tjerë, për lëkur të ndjeshme ose që të ruani bukurin dhe shëndetin e flokut tuaj. Ju rekomandojmë bojën bimore Herbatin. Në kurimin e artritit ju ofrojmë Artilane për rigjenerimin e indeve kockore. Mos harroni që tek ne mund të gjeni edhe vitaminat Vita Biotic për të gjitha moshat. Farmaci Vita, farmacia në shërbimin tuaj. Adresa: Rruga Jeronim Derada, përballë Fakultetit të Shkencave Sociale. Ital Medica, klinika e parë laboratorike në Shkodër. Me një eksperiencë 15 vjeçare, ofron ekzaminime laboratorike si analiza biokimik klinik, analiza hormonale, si dhe bakteriologjik dhe mikrobiologjik. Në partneritet me klinikat më të njohura italiane, bën që të jetë lider në fushën laboratorike. Adresa: pranë Dollarit tek pallati Fushaj. Në studio dhe kujtojmë shikuesve që mund të ndjekin në Facebook, në Instagram, por edhe videot përkatëse të çdo emisioni në YouTube për gjithë ata që kanë dëshirë të rikthehen
sepse në fakt nëse i rikthehemi edhe dëgjojmë më mirë ato çfarë mjeku ka thënë, do të kemi më shumë informacione dhe do t'i memorizojmë më mirë ato. Kemi folur sot në lidhje me logopedin, që është logopedi, fushat ku shtrihet logopedia dhe gjithashtu problemet kryesore të fëmijëve të spektrit autik me sindromën Down e gjithashtu kemi folur pakës për belbëzimin dhe kur ndodha ai. Është momenti që ne të flasim për problemet e të dëgjuarit, në fakt momentet kur humb dëgjimi tek fëmijët. Por përpara kësaj nuk e di nëse Arben ju do të thonit diçka në lidhje me ushtrimet që duhet të bëj prindi. Besoj sepse është do të jenë më shumë ndihmë se në çopse se ne pak a shumë do të sigurojmë prindërit që shikohet të ajrunin pak kohë më shumë me fëmijët e tyre. Ndoshta që në fushën e rinë e hershme ato mundën, pra flasim dikon tek mosha një vjeç të fillojnë dhe të merren me fëmijët e tyre, pra minimalisht të shmangun faktorët social të cilët do të ndikojnë në zhvillimin e fëmijës edhe të rast të komunikimit në veçanti. Atëherë shohim një një veçori ose një do të ta quajmë anomali bile në rastin e përzjellës ndoshta tek lodrave tek fëmijët, ku prindet gjithmonë të pas parasysh fëmijët e tyre i shohim gjithmonë me pushë, kamion ose gjërat e tjera të cilat shpesh nuk kanë të përshtatshme as për moshën e tyre. Në të referoja shumë që shiko, diçka me funksionale, diçka... Me qëfar mund t'i zëvëndsojmë të lore tradicionale? Atyre shpesh mund të kërkojmë, dhe më thanë, pa dashur të bëjmë reklam, mund të kërkojmë nësha lorat e drurit, puzzle-a, mund të kërkojmë thjesht një qujmë blok logik, bosh logik, puzzle-at mund të jenë të formave dhe dimensioneve të ndryshme në varësi të moshës. Pra dhe lorat e tjera didaktike të cilat aktualisht kanë edhe moshën e të cilën i referohen të zhvillimit tipik të fëmijës, ose thjesht ajo që ne kërkojmë më tepër që prindet e harxojnë pak kohë më shumë me fëmijët e tyre, mos harxojnë kohë fëmijët pas telefonave dhe celularve, por të jenë prindja i cili të komunikojë me prindin. Besoj se do t'i kushtonte shumë kohë thjesht edhe shfrytimi një libri me fëmijën, recitimi një vjershe, ose interpretimi një kodjen një ndolli ose një gjarje ku fëmija të kishte hapsirën e vetë dhe kohën e vetë në këtë rast në familje. Pra, shofin fëmi që janë duke shkuar për herë më shumë drejt teknologjisë dhe në këtë rast edhe mbylljes tyre në vetë vete, thjesht vetëm e pajisje teknologjike, gjë që ndikon negativisht në zhvillimin e tyre social, emocional, komunikues, që për fatkesh është një problem cilën ne përshofim shpesh, por që ndikon negativisht shumë. Pak një përitorive edhe jo pak të mëdha të gjuhës është që gjuha po vetë folura si një aftësi është imitim dhe jo pak për krahës ka kjo gjë, pra që nëse duam të flasim mirë të pak të në kurive në foshnje dhe sa po e mësojnë të folurën, duhet të kenë edhe se qëfar të dëgjojnë fëmijën. Pa tjetër, sot flasim, sot dili përdohet shumë termi sjellje verbale, jona, pra dhe komunikimi një formë njërët e sjellje, cila ndonë një kontekst social. Që që gjithmonë të kemi parasysh këtë fakt për zhvillimin edhe hapsive komunikuse të fëmijëve tanë. Pra, sa më shumë hapsirë, sa më shumë lojë, aq më fëmijë social dhe të kemi në të ardhme, aq më fëmijë të zgjuar, mafsitë mira komunikuese. Mirë, do të flasim në të raste për humbjet e dëgjimit. Kur ndodhin humbjet e dëgjimit dhe pse ndodhin ato? Atëherë, humbjet e dëgjimit janë si pasojë dy faktorëve kryesorë. Pra janë dëmtime organike, pra kryesisht janë ato dëmtime të veshit të mesëm që quhen na dhe ndodhin zakonisht në fëmirinë e hershme këto probleme. Pastaj janë dëmtimet e lindura të tilla si dëmtime sensoriale. Pra në rastin e parë këto zakonisht këto dëmtime mund të rikuperohen mirë, në më thonë një formë nërë me aparate dhe me një tarjetim logopedik, dhe më thonë, dhe zakonisht humja tyre më të shkoj dikon tek 60, në shkoj dhe në 70 decibel, pra një jo humje tërsisht e thellë, nërsa pjesa dëmtimi sensorial atyre është pak më i vështirë, sepse aty kemi në shkoj një humje totale të dëgjimi që shkoj dikon bi 90 decibel, dhe në këtë rast bëhet në fakt implanti koklear, por edhe në këtë rast
Në fakt është shumë i kushtueshëm si operacion, por edhe kras kërkohet gjithmonë edhe herë asistimi i logopedit. Në fakt të rastit me humbje dëgjimit, paktën sa video bën punë janë të rralla, nuk e se kemi shumë, por me gjithë edhe të rastet e cilat kemi, jemi munduar të suportojmë me shërbimin e logopedit në qendër, më thënë të qendër zhvillimit. Si ndikojnë këto humbje të dëgjimit, apo vështirësi, po themi, në rastin kur nuk janë humbje totale, në sjelljet komunikuese që do të shfaqin fëmijët? Sa të vështirë kanë ato të hyjnë në marrëdhënie me fëmijët e tjerë, të komunikojnë? Pa tjetër, gjithmonë rëndësishme, siç e thamë edhe pak më parë, është komunikimi. Por në këtë rast, ne mundohemi që të zhvillojmë tek fëmijët, do të thonë ajo e mirë është që gjithmonë kemi parasysh zhvillimin e hapësive verbale, por në rastet e tjera të zhvillojmë teknika të tjera, të cilat janë me mjete alternative, të cilat i shërbejnë komunikimit të fëmijëve që kanë humbje dëgjimit. Kështu që puna jonë insiston në radhë parë në zhvillimin e hapësive komunikuese të këto fëmijë, pavarësisht mjeteve të cilat më thonë që ne përdorim. Por megjithatë është mirë ashtu siç kemi një kontroll të syve, për i cili bëhet gjithmonë në moshën parashkollore, të kemi edhe një konsult për sa i përket nivelit të dëgjimit të fëmijët, sepse ndoshta shpesh ndodh ajo një humbje lehtë të dëgjimit dhe fëmija mund të shkojë ndoshta në fund bankove ku edhe ka shumë problem këtë pjesë, një kohë që nëse të kemi një raport përpara që shiko fëmija ka një humbje thjesht të lehtë dëgjimi, atëherë edhe pjesa e përthithjes informacionit do të ishte shumë herë më e mirë në këtë rast. Po do të ishte drejt edhe kjo. Shpresojmë që të merret parasysh kjo gjë natyrisht sepse shqetësimet mund të themi janë në një nivel të barabartë, si ato të shikimit apo të dëgjimit në rastin kur shkaktojnë probleme të mëtejshme. Çfarë kuptojmë me dislali? E kemi dëgjuar këtë term, por do donin një shpjegim më të saktë nga ana juaj dhe pastaj çfarë shkakton atë? Atëherë termi dislali është kryesisht përmbarë në vetvete çrregullimet fonetike dhe fonologjike. Pra këto janë ndoshta çrregullimet më tipike të cilat i hasin në zhvillimet normale të fëmijëve. Por gjithmonë këto raste bëhen problematike në momentin që kalon mosha 4 vjeç dhe vazhdojmë të ruajmë pothuajse të njëjtën rritëm ku kemi mungesa të tingojve të cilat normalisht janë brenda normës. Pra së zhvillimit të tingujve kemi zëvendësime, heqje, rroge, shfundore, nistore, ose në mes, zëvendësime të tingujve të cilet janë të prafërt me vendin e formimit. Pra gjithmonë është një çrregullim kompleks i cili karakterizohet nga kryesisht nga problemet pra thash fonetike dhe fonologjike. Pra përmes këtyre mund edhe ta dallojmë që vuajn po themi nga dislalia një fëmijë apo? Ka edhe shenja të tjera. Gjithmonë kemi parasysh tash në nivelin e zhvillimit të tingujve tek fëmijët. Atëherë presupozohet që niveli i artikulimit të tingujve mbyllet si proces diku në moshën 7-8 vjeç. Po për ne nuk do të ishte qetësues fakti nëse fëmia nuk artikulon një zh, një r ose një fonem tjetër. Për ne do të ishte problem atë rasti kur fëmia zëvendëson tinguj, heq tinguj, heqë rrokje, atëherë ky proces bëhet pak më ndelikuar. Megjithatë, në çështë të krahasoshim me çrregullimet e tjera gjysore, për mua do të ishte një çrregullim i cili me pak kohë mund të rikuperohet. Me pak kohë, pra gjithmonë flasim për rastet dëmtime fonologjike dhe fonetike, sepse ashtu edhe termi tjetër që kemi përdorur shpesh dislalia gramatikore, por është diçka pak më vështirë puna me fëmijët e kërra që shfaqen një problem të tjilë. E, kuptoj. Folëm në fakt për çrregullimet e të folurit apo të komunikimit që në moshat e hershme, pastaj në moshën 6-7 vjeçare ku ju e konsideruat që është periudha kur fëmijët edhe përballen me shkollën për herë të parë dhe kanë probleme të tilla, por a mund të flasim për problemet të komunikimit dhe të folurës tek moshat e rritura? Nëse po, kur mund të ndodhë kjo gjë? Atëherë, të flasim për moshat e rritura. Atëherë në këtë rast mund të quhet dëmtime, domethënë neurologjike ose dëmtime organike, të cilat ndodhin në një moshë të caktuar.
Pra, mi pas një zhvillim kresisht normal, por si pasur e aksidenteve, si pasur e dëmtimeve, dhe më thonë fizike, ose dëmtimet e tira neurologike, si mund tjene rast insulteve, ose Parkinson, ose dementi, ose diçka tjetër që janë në një fazë më të vonshme, atyra në këtë raste, po atyta që kemi dëmtimet të të folërit. E kuptoj, në këtë raste, a ndërhyn logopedi, apo ka i drejtohemi të tjerë specialistëve, po themi? Mirë është i drejtohemi të logopedit në këtë raste, por të pas parasysh që logoped në Shkodër kemi pak atyre dhe pune unë është orientuar kërësisht tek fëmijet dhe këtë raste janë tepër të rralla, në më thonë. Sepse të pas parasysh edhe moshën, noshta dhe interesimi familjarëve është pak më i vogël në këtë rast. E kuptoj. Kështu që më tepër tek të vegjëlit është fokusuar noshta edhe puna jonë aktualisht. Puna juaj aktuale në fakt kështu është fokusuar më shumë dhe tek fëmijët. Duke qenë se jeni sot këtu, do doja t'ju pyesja pak në lidhje me punën e përditshme. Po themi ato momentet edhe më të vështira që ju keni në momentin kur përballeni me fëmijën që ka disa probleme. Duhet të ketë tipe të ndryshme të fëmijëve, kanë përshtypjen dhe mënyra të ndryshme se si ato reagojnë ndaj terapive. Si ndikon kjo tek ju dhe sa e vështirë është? Patjetër, është fëmijët janë të ndryshme dhe duke pas parasysh edhe çrregullimi gjysore ka një shtrirje mjaft të gjerë. Pra që fillojnë që nga thamë edhe tek sindromat e dëmtimit e tjera neurologjike, dëmtime organike, ose dhe dëmtimet e tjera në shathjesht nga dëmtime fonologjike ose fonetike, normalisht ndikojnë shumë raste tashke pak në shtira mund tjenë të fëmijet që janë në spektrë, sepse ti duhet punosh edhe me elementet tjera përveç komunikimit, ndërsa me raste tjera në shara janë pak më specifike në profesionin tënë, si rastet ku kemi thjesht punë me artikulimin e tingujve dhe krenësia që të jep puna është atyre kur fëmija dhe prindi janë të kënaqur me punën dhe cilën të bënë, si të mos flasë në raste kur fëmija e kupton, arrin të kuptoj që ka ndryshuar dhe po ndryshon çdo ditë. Kjo është kryesore. Po, ku shihen rezultatet. A ka raste kur prindrit kanë dëshirë që të jenë prezent gjatë terapisë, nuk e di, për shkak se duan të jenë afër fëmijës apo për skepticizëm, nuk e di për arsye të tjera? Kjo po është një rast. Megjithatë, në përgjithësi nuk është se ka një kufi të cilin e ndalon ose nuk e ndalon pjesëmarrjen e fëmijës në e prindit, falë në terapi. Megjithatë, ndodh shpesh për rastet e veçanta. Ok, pania e fëmijët e përforcon procesin, por në rastet e tjela dhe një farë mënyre tërheq vëmendjen e fëmijës, kështu që gjithmonë është në varësi të rastit. Ju vetë e këshilloni, mendoni që është më mirë si specialist, apo jo, që ndodhë kjo? Jo, nuk e shofë të më thonë të nevojshëm këtë pjesën e prezinsës e prindit. Nështë ta në fillime, pa në seansët e para terapeutike, mund të vlerësoja, sepse thjesht do më mundet të krijoja një ambient sigurie për fëmijën. Por më vonë, ja, të më thonë, kam përshtypjen që do të ndikojë, sepse edhe eksperienca ka vërtetuar diçka të tillë. Sepse fëmija gjithmonë do të tentojë të shkojë në krahët e nënës, do të kërkojë shikimin e saj dhe dashje pa dashje edhe prindin futet, do të thonë. Është ana sentimentale, pastaj edhe ana sentimentale, plus edhe ajo dëshira që shikoj po marr pjesë vonë në farë mënyrë të për ta ndihmuar. Për ta ndihmuar, por një farë mënyrë të detyron ty që të shmangësh tash nga objektivat e cilat i ke përcaktuar më përpara. E kuptoj. Ambienti ku zhvillohen këto seanca terapeutike, a mund të jetë në shtëpi, në një dhomë të veçantë, në një zyrë, nuk e di se si bëhet puna e logopedit. Terapia logopedike është terapi individuale. Po. Edhe zhvillohet tash në një dhomë të strukturuar, sipas rastit gjithmonë, sepse edhe ne kemi ato mjete të cilat i përdorim sipas rasteve të caktuara, diku përdorim ndoshta mjetet për një zhvillim të terapisë oralo-faciale, diku tjetër mund të përdorim foto, diku tjetër mund të përdorim teknika të tjera, lojra, aktivitete të ndryshme, pra ambienti është strukturuar në varësi gjithmonë të fëmijës dhe bëhet më tepër funksional, më thonë. Mundohemi gjithmonë që të përshtatemi, do të thonë, edhe morës, edhe aktiviteteve të cilat fëmijët preferojnë, do të thonë. Por jo se shoh të ndarë edhe pjesën jashtë dhomës së terapisë, më pëlqen që komunikimi tani të marrim forma
jo vetëm brenda dhomës, po të jetë pak edhe jashtë asaj. Pra, shpesh përdori si teknikat e pjesën e lëvizjes, më thonë që fëmijët e njofin, jo vetëm thjesht ambientin e dhomës, por edhe pak më gjëra, ndoshta një dyqan, një nësa thjesht rrugën, ku duhet nërprej, ku duhet kaluar, ku duhet kaluar, si si mund të veprojmë në një dyqan, si mund të sillemi në shala me fëmijët e tjerë, ose në ambientit e ndryshme, jo lokal, ose të gjithë. Në tërsi, unë jam e mendimit që terapia nuk duhet zhvillohet vetëm statike, pra sepse dhe vetë, si të logopedia, basën e sa është një terapi dinamike, pra nuk e statike. E kuptoj. Në fakt, unë kam qenë në pranishme edhe në qendrën e zhvillimit të një prej ditëve dhe më lind pyetja se sa ndikon të qenit social të fëmijëve me përmirësimin ose me përkeqësimin e strukturave të të folurit. Dhe më thënë, është i rrethuar nga fëmijë që edhe flasin mirë, por edhe kanë probleme, si mund ndikoj kjo tek fëmija? Në përgjithësi fëmijët punojnë në modele, dhe më thënë. Kjo është ajo kërësore të cilët fëmijët përfitojnë nga ambienti. Në fakt një ambient flas për profilin e punës që bëjon, duke qenë dëshirë që fëmijët ndoshta gjithmonë në bazë të nivelit të zhvillimit të tyre të ishin pjesë ndoshta kopshteve ose lëqardhave ku kanë modele të mira në fakt. Pavarësisht thashë edhe specifikave që mund të kenë sepse jo të gjithë fëmijët mund të përshtaten në ambiente të tilla, sepse ka sjellje të cilat në një farë mënyrë mund të jenë dëmtuese ose për të tjerët ose vetë dëmtuese dhe kështu që i detyruar të marrësh një shërbim pak më specifik, më thonë, në një ambient të strukturuar për këtë shërbim. Po mirë është pra që t'jemi, që fëmijët janë rrethuar me shembuj të mirë, që flasin mirë, sepse... Pa tjetër modeli është ai që në fakt ju sugjeroj që të prindë vetëm, domethënë që të kemi një model të mirë që minimalisht fëmija të përfitoj element pozitiv, më thonë, të sjellës. Dhe të lexoj një mesazh që sa po kam bërritur, mirë mbrëma, jam një mësuese mbështetëse dhe doja një këshill, ndonjë ushtrim apo ndonjë metodë që ndihmon në të folur. Fëmija është 4 vjeç dhe nuk flet asnjë fjalë, por vetëm disa tinguj. Atëherë, përse i duhet mesin tek ajo pjesa që unë duhet analizoj gjithmonë shkaqet që kanë çuar në këtë mungesë të folurit. Atëherë, në qofë se fëmija nuk arrin të flasë atëherë, asë një fjallë atëherë, ne të tentojmë gjithmonë të komunikojmë me fëmijën, pra të përdorim elemente tjere të cilet nuk janë direkt të përfshirë në pjesën e verbalit e komunikimit të folurit. Pra atëherë mund të përdorim fotot, janë shumë mjetë i mirë, mund të përdorim të shkruaren, që është një metodë tjetër shumë i mirë. Pra gjithmonë është në varësi të arsyes pse dhe më thonë ndodhë këtë qërregullim komunikimit. Pra gjithmonë do të qofim alternativat e tjera, nuk do të thotë që gjithmonë do të cunem o tingullin, o fjallin, ose jo. Për mu ka shumë nësi që fëmija të shprehi kërkesat e tija në një mënyrë ose një tjetër të bëhet i kuptushëm nga të tjerët. Kjo është kërësore, dhe më thonë, mos synojmë me deomos fjallin e fjallin, jo, sepse janë disa shkallë të cilat më përpara do të qojnë të kë... Po, do të shkallë, do të arrim deri të pjesa e përmirësimit. Do të arrim atje të pjesa e përmirësimit edhe të komunikimit verbal, po më përpara do të kalujem të kë pjesa komunikimit i verbal, gestual, që të arrim me pas të pjesa tjetër. Ishte një mësuesi në mbështetës, ajo që në shkruante, mësuesit në mbështetës janë të pranishëm në shkollat fillore, apo jo, edhe në nëndvjeqare, apo nuk janë të pranishëm? Po, tani, këto dy vitet e fundit, falë zotit, po themi, unë ndjek një praktike mirë, në fakt që edhe fëmijet me nevojat e veçanda, ta në kanë një mësuesi në mbështetës, dhe kjo është një rezultat shumë i mirë, sepse është kërkuar shumë vite të tëra që edhe këto të kenë të asistojnë me të këndashu si që ka gjithë bota, të asistojnë me një mësus pështetë, sepse vetë nëra e përthithis informacionit dhe dhënjës informacionit kërkon dike që të mbështes këtë në procesin e të nëzënën, në tonë femijën. Në pjesën tonë të fundit, por jo më pak të rëndësishme, do të ndalemi tek çrregullimet e të nxënit në shkollë. Por para se ne të diskutojmë së bashku me këtë, do duhet të jepja një informacion që ka të bëjë në fakt me përqindjen e fëmijëve që preken nga çrregullimet e të nxënit. Shifrat e këtyre fëmijëve që janë të prekur nga çrregullimet e të nxënit në Shqipëri nuk ka, megjithatë për të krijuar një ide, po themi, se cila është shpërndarja në popullatë e këtyre çrregullimeve, mund të referohemi disa statistikave që vijnë nga vendet e tjera. Për shembull, sipas një studimi të bërë në vitin 2012 në Itali,
Rezultatet kanë treguar se shpërndarja e çrregullimeve të të nxënërit është 3.2%, që do të thotë përafërsisht 3 ose më shumë në 100 nxënës mund të vuajn nga këto çrregullime. Duhet specifikuar që ka disa lloje të kryer çrregullimeve që ne do t'i diskutojmë së bashku me logopedin dhe gjithashtu shpesh herë fëmijët nuk vuajn vetëm nga njëri prej këtyre çrregullimeve, por mund të vuajn edhe nga të dy ose edhe nga të tre llojet e çrregullimeve të të nxënit. Por në Shqipëri nuk kemi statistika. Jo, nuk kemi asnjë statistikë, sepse thash edhe herë pjesa e monitorimit që në kopsht ose në përshkolla mungon pothuajse tërësisht. Mm-hmm. Kështu që për këtë arsye ne nuk kemi një statistikë të saktë për sa i përket çdo lloj çrregullimi, ndoshta duke filluar edhe nga çrregullimi i spektrit të autizmit, nuk mund të japim një shifër të saktë për sa i përket edhe numrit të fëmijëve të prekur nga kjo sindrom, po ashtu edhe me pjesën për të cilën pra folme për pjesën e fëmijëve të cilët kanë probleme në të nxënë. Po. Shkurtimisht, çfarë janë çrregullimet e të nxënit dhe si fëmijët a janë në gjendje që ta kuptojnë vetë që i kanë këto çrregullime? Çrregullimet e nxënit pra janë ato çrregullime që karakterizohen nga dëmtime neurologjike. Mm-hmm. Dhe kryesisht si fillim do të bëjmë edhe pak atë pjesën e dallimit me çrregullimet e tjera, po sepse edhe një fëmijë i cili është me ADHD, attention deficit and hyperactivity disorder, shfaq pothuajse të njëjta simptoma, edhe një fëmijë i cili ka vonesa në zhvillim shfaq të njëjta simptoma, prandaj edhe në radhë të parë do të bëjmë do të thonë dallimin midis problemeve në të nxënë dhe problemeve të tjera të cilat shpesh edhe mund të jenë ngatrohen. Mund të ngatrohen. Mm-hmm. Por megjithatë nëse flasim për problemet e të nxënë, atëherë ose ndryshe ne mund të përdorim termin disleksia dhe përfshin fëmijët e cilët kanë probleme në të lexuar, fëmijët që kanë probleme në të shkruar dhe në të për llogaritje, pra diskalkulia të cilën ne e quajmë se fenomen. Pra këto janë tre tipare dalluse tek fëmijët që kanë probleme të nxënë. Janë raste që besoj se ndoshta në shkollë i hasim edhe për ditë, por pak vihen re ndoshta edhe nga stafet pedagogjike në këtë rast mësuesët, sepse vihet re një fluks jo kryesisht i papërfillshëm ndoshta në aspektin e ndërhyrjes. Tek disgrafia për shembull, le të ndalemi pak. A keni raste ju kur vetë ju duhet që të punoni me këta fëmijë që kanë çrregullime për disgrafinë? Si proces, më thoni, punës mm-hmm. tonë, normalisht e përfshin edhe rastet, por thasht rastet janë po thuse dhe pa përfilë shpër në këtë rast, të cilat vinë të këne. Pa mërësi që jam shumë i bindon që ka rastet e tila shumë në përshkohet dhe që i titi tonë, por ndërgjësimi duket si kur mungën dhe lihen pak pas dore në të rastet. Mm-hmm. Në fakt edhe minutazhi i emisionit ton tashmë është drejt të përfundimit, pak të kështu më njofton edhe regjia, nuk e di nëse do të kishit diçka të fundit për të thënë, ndoshta diçka që e harruam gjatë bisedës, këshill për prindrit, për ndonjë lojë apo terapi që mund bëjnë me fëmijët, nuk e di diçka të fundit për të thënë. Në fakt flasësh për çrregullimet e të folurit është kërkon shumë kohë, siç e kemi biseduar më shumë më përpara, duke parasysh sepse dhe shtrirja e tyre pra është shumë e gjerë, edhe normalisht nuk e di ka shkum të tjera ndoshta gjëra për të thënë, por ndoshta në një herë tjetër do ndalim ndoshta specifikisht edhe për rastet e veçanta. Por megjithatë ajo që i bëj thirrje të gjithë prindërve që shikoni dhe kuptoni domethënë sjelljet e fëmijës, pra sjellje përfshi jo vetëm sjelljet të cilat janë tipike të perceptueshme nga ne, pra mënyrën se si vepron fëmia, po jo, sjellën këtë rast dhe mënyrën se si komunikon fëmia, mënyrën se si zhvillohet fëmia, gjithmonë keni parasysh që sa më herë që të ndërhyhet tek procesi i zhvillimit, aq më rezultatet mira do të kemi në të ardhmen tek fëmijët. Edhe ajo që përmendëm më shumë pak më parë që insistoj vazhdimisht larg fëmijët nga telefonat, tableta, televizora. Më mirë një lojë jashtë me top, po dhe me lëret e tjera që jemi rritur në dikur, janë shumë herë më të mira, janë shumë herë më të mira dhe produktive në zhvillimin e fëmijëve, ndash në aspektin motorik, ndash në aspektin intelektual. Ju falenderoj për zemërsisht, e mbyllim një mesazh të fundit, faleminderit logopedit për punën që bën, Mirjam. Ju përshëndesim dhe ju falenderojmë.
Ju falenderoj dhe ju uroj suksesën punën tuaj. Gjithashtu faleminderit që sot erdhët dhe na dhatë një informacion të përgjithshëm mbi logopedinë dhe mbi problemet kryesore të komunikimit tek fëmijët. Faleminderit edhe juve, faleminderit edhe për emisionin që keni ndërtuar. Faleminderit. Ndërkohë të gjithë shikuesve, ju them që shpresoj t'ju ketë pëlqyer emisioni sotëm dhe mund ta gjeni shumë shpejt edhe në YouTube, ndërkohë që ritransmetimi nesër në orën 13 në ekranin e Star Plus. Ne së bashku do të shihemi të mërkurën e ardhshme. Bashk natën e mirë.